Pas i e ka paracitur në shumë qytete italiane, romanin e ti të parë, Domanje per Sempre. Njën nga kantautorët më të sukses shumë në Itali, Ermal Meta, ka zbritur edhe në Tiran, në javën e gjusë italiane në përbot, për të paracitur romanin e ti edhe në vendin ku ka rënjët një libër që u përkthyë shumë shpejt në Shqip nga Agim Doksani, e që pritet të botohet edhe në Gjermani në mars të vitit 2023, e më radhe dhe në shumë vendet të tjera europiane. Për të janë marrë edhe të drejtat kinematografike për një sërit televizive nga Carlo Deliesposti, Palomar, Në Shqip, romani nesër e përgjithmon, vjen si botimi shtëpis botu e se dudaj dhe paraqitja e ti kam bledhur në salën Tonina Rapi të liceut artistik, shumë dzenës të gjus italiane dhe fansa të ermalit, për të dëgjuar disa rëfime, recitime dhe analiza unike mbi librin dhe për të nga goja dhe mendja e vetër malit, i cili këtë roman do të paraqes për herë të par edhe në qytetin e ti të lindjes në fjerë në teatrin Bylis në 27 të torë dhe në shkodër në qendrën rinore Arka në 28 të torë. Kësë dhona parte le këndësoni, unë si posu në tradurre, i libri në veqësi. Dhe se nuk i përkthejto, sepse ato duen kënduar në gjuën që janë shkruar, libri më duket si një rikthim në shtëpi në Shqipëri. Gjithmon kisha një ndjenjë fajë edhe kur takoja shqiptar të tjerë, që nuk isha bërdi qka në Shqipë dhe përkthimi i këti libri, me i përherë të parë në djesin se po flasë Shqipë. Ju riktheva së shkuarës në këti libër, sepse duhet kuptoja edhe pse ikëm në Shqiptarët në Itali. I këm pre varfris, Varfri ka dhe në Itali. I këm pre pasiguris, Pasiguri ka dhe atje. Sepse nuk isha një përgjishje, nisa të studioja dhe kuptova të gjëra. E para se në shqiptarat jemi vërtet të ashpër, kemi aftësin rezistojmë gjdo gjëje, të përshtatemi dhe të durojmë. Nëse nuk do që të thyesh, do të përkullesh sa më shumë, sepse e di që nata do kaloi. Në shqiptarët, krenarin duhet ta vëmë në diskutim, sepse asë një njëri nuk na njëhë si vetja jonë. Nuk vim në jetë vetëm nga prindri tanë, por i përkasim edhe tokus ku vim në jetë e ku hedhim rëjnë si një pëmë. Në në shqamo soltanto figli dhe nostri gjenitori, shqamo figli dhe terra in cui per la prima volta respiriamo. Ermali në roman rëfer në prekse të kajanit, këti djali të vogël në Shqiprin e luftës e dytë botërore. A i ka talent të madhë për pianon, por prindrit janë partizan dhe kanë marrë malet për të luftuar kunder nazistve. Deri sa një dit, një desertor Gjerman i quajtur Cornelius, troket në derën e shtëpisë e kajani të vogël, që jeton me gjyshin, duke kërkuar strehim. Ushtari është një pianist i zoti dhe të dy bëjnë misi me njëri tjedrin. A i se një dit, Gjermani Cornelius, pa hezitim del dhe vret e ti Gjerman për të shpëtuar jetën e kajanit. Spesivalte. Kur e përkufizojmë dikë armik, armiku është një burrë apo një gruaj që nuk duhet parë se si veproj, por si që janë rrethanat që e shtuin të veproj ashtu, dhe kjo prodhon mirëkuptim mes tyre. Ne ndoshta më pas armiku nuk do të ketë një ditë qendrim agresiv. Nuk ka njeri tërësisht të mirë e tërësisht të keq. Kur e kuptojmë këtë, atëherë lind mirëkuptimi dhe paqja.